Fillimi ka qenë shumë i vështirë për të gjithë që janë ardhur, jo vetëm për familjen tonë, po për gjithë që dalën në diaspor. Fillimi në vitet e 90 ka qenë shumë i vështirë. Edhe ka marrë shumë kohë. Besoj 15 vitet e para njerëzit na kanë trajtu si banor të këti shtetit të klasës dytë. Edhe pse jemi integru shumë mirë për mendimin tim për një kohë shumë shkurt, prapë se prapë ka qenë vështirë dhe me sfida, jo vetëm për gjeneratën tonë, po se e fole edhe ti, sidomos për gjeneratën e prindërve tonë, që edhe deri në kohën e sotit, gjithmonë sepse të akcentit apo dialektit të tyre që si e flasin gjuhën, prapë se prapë nuk shikohen me sy të njësoj, si neve gjeneratën e tretë. Çfarë ka qenë sfida më e madhe në momentin që ti ke mbritur në Zvicër, që ke qenë në Zvicër? Sfida jote më e madhe, qoftë karriera, qoftë në karrierë, qoftë në anën tënde personale. Gjua, që je vërtet shipe për t'u komplimentuar po. që ke shkuar se 4 vjeç sa ishe vogël dhe ti ke një shipe të folur, si emri shipe, e prezanton me dinjitet. Faleminderit shumë. Po, gjua Shqipa është një gjuhë shumë e bukur dhe jam shumë krenare që prindrit e mi vëmendjen gjithmonë e kanë patur aty që na nuk i harrojna rënjet tona, që nuk i harrojna gjuhën tonë.